Kryeministri i Macedonas Zoran Zaev pas një dite jo të plot vendosi të flasë për dështimin e marrjes së datës në Këshillin Evropian dje në Bruxelles. Ai nuk fshehu emocionet ndërsa tha se vendi të tij u bë një padrejtësi e madhe. Ne tha ai, i realizuam të gjitha zotimet, por Bashkimi Evropian nuk reflektoi ndaj premtimeve të bëra. Bëm reformat, zgjidhëm problemet me fqinjet, ndërsa Bashkimi Evropian nuk ju përmbajt fjalës së dhënë, u shpreh zoti Zaev. To është Evropska Tunia. Ne uspea da donese odluka. Ajo që Bashkimi Evropian nuk arriti të marrë vendim për hapjen e bisedimeve me ne është një gabim historik dhe këtë e vërtetuan të gjithë drejtuesit evropian, tha Zaev në një konferencë shtypi, duke theksuar zhgënjimin dhe zemrimin e madh. Ai tha mëtej se vendimi i BE-s është bërë për shkak të problemeve të brendshme të pasgjidhura, të cilat Maqedonia e Veriut nuk mund të ndryshojë. Por shpreson se Franca në të ardhmen do të ndryshojë qëndrimin e vet. Ai megjithatë ndjen përgjegjësi para qytetarëve dhe para lajmëron. Se ispravam pred vas, jasno i odlučno poraču. Drejtohem para jush dhe qartazi porosis, ëndra evropiane për maqedonasit, shqiptarët, serbët, vlehët, turqit, romët, bosnjakët e të tjerët që jetojnë në vendin ton, nuk do të rënohet. I zato a mojot predlog e organiziranje brzi predvremeni izbori. Prandaj propozoj organizimin e shpejt të zgjedhjeve të parakoshme, zgjedhje sa më shpejt që të mundet, u shpreh kryeministri Zaev, por pa dhënë ndonjë datë të mundshme se kur do të ndodhte kjo. Këtë propozim ai do ta ngrejë në takimin e nesërm që ka thirrë presidenti Pendarovski me drejtuesit e partive të pushtetit dhe opozitës. Zaev tha se qytetarët e kanë në dorë vendimin për të shkuar në rrugën e drejtë të vlerave demokratike dhe evropiane, të zhvillimit dhe mirëqenies, apo në rrugën e errët të izolimit, nacionalizmit, ndarjeve dhe konflikteve, që është rruga e cila të kthen prapa. Kryeministri Maqedonas thot se do t'jap dorëheqje në afatin që e parashikojnë ligjet. Opozita, si Maqedonas edhe ajo shqiptare me muaj të tërë kanë kërkuar zgjedhje të parakoshme, ndërkohë Bashkimi Demokratik për Integrim nuk e ka mbështetur këtë ide për shkak të mundësisë së kthimit nga reformat dhe proceset integruese siç janë shprehur shpesh zyrtarët e saj. Edhe një pjesë analistëve vlerësojnë se zgjedhjet e parakoshme do të ndalonin përparimin e reformave të nisura dhe do t'i merrnin Maqedonisë së Veriut një kohë të çmuar për arritjen e standardeve të kërkuara evropiane. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.